Urdhëroni, mirëmëngjesi. Përshëndetje. Urdhëroni, mirëmëngjesi. Ju lutem mbuleni pak zërin e televizorit. Përshëndetje. Patjetër, patjetër. Mirëmëngjes, Andi. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, mirë se vjen në program. Gëzuar. Gjithë muslimanin e Fitrit Bajramin. Gëzuar Fitrit Bajramin, po. Për sa i përket temës tash, kur diun gjendja aktuale nuk është e mirë. Ju dëgjoj. Zotri, ju dëgjoj, jeni në komunikim. Zotri. Zotri, përshëndetje. Andi jam punë. A, jeni në punë. Po, të marë prapë mrapa. Okej. Mirë, faleminderit. Faleminderit, përshëndes. Më vjen mirë që je në punë bëhet tjetër. Shpresoj të mos ka ndodhur diçka dhe thjesht jetë çështje pune. Nëse na telefonon sërish, e gjem pak kohën, i mirëpritur je.